Pasojat e pandemisë COVID-19 duket se do të duhet kohë për t'i kapërcyer industria e turizmit. Edhe viti 2021 ka nisur me humbje, pasi turistët kanë shpenzuar në Shqipëri në 3 mujorin e vitit 240 milion euro, me një rënje prej 106 milion eurosh në raport me 3 mujorin e partë të vitit e kaluar. Si pas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, në 3 mujorin e partë të 2020-ës, shpenzimet nga turistët ishin 346 milion euro. Shkak për këtë tkurje është bërë bllokimi i kufive si nga vendet e Bashkimit Evropian dhe jo vetëm, që ende janë prezente, pavarësisht se situata me pandeminë është përmirësuar. Ndërkohë Banka Botërore në raportin e fundit për perspektivën ekonomike globale të qershorit, thotë se rimëkëmbja e industrisë së turizmit, si në Shqipëri ashtu edhe në Malin e Zi, është rrezikuar nga kufizimet e udhëtimeve ndërkombëtare. Por nga ana tjetër, kufit e mbyllur kanë ulur edhe shpenzimet e shqiptarëve jashtë vendit. Banka e Shqipërisë raporton se nga janari në mars, shqiptarët kanë shpenzuar jashtë vendit 138 milion euro ose 115 milion euro më pak se në vitin e kaluar, ndërsa në vitin që shkoi kur pandemia ishte ende në fillim të saj, shqiptarët kishin harxuar jashtë vendit 253 milion euro. Vetëm në vitin e kaluar, si pasojë e pandemisë COVID-19 dhe izolimit botëror, ekonomia e vendit humbi rreth 1.1 miliard euro nga turizmi, ndërsa nga qeveria shqiptare pritshmëritë për këtë vit janë të larta, pasi reklama e vendit është COVID-free për shkak të numrit të ulët të infektimeve.